Ouais, bonsoir tout le monde. Alors, une nouvelle méthode, une nouvelle façon de créer des vidéos. Donc, j'ai essayé d'improviser quelque chose. Project YouTube dani videot në frëngjisht dhe keni dëshirë të mësoni më shumë frëngjisht, atëherë do t'ju shpjegoj gjëra kështu të lehta dhe më duket shumë e mirë për shembull gjatë mbrëmjeve kur jemi pak më të lirë që të shpjegojmë gjëra për juve, pra dhe që duken të thjeshta në parim atëherë ka rëndësi përdorimi. Këto të gjitha keni mësu pra le verbe faire, folja bëj, au présent, në kohën e tashme. Shikoni këtu kemi je fais, tu fais, il elle fait. Leximi është i njëjtë, pra nuk lexohet, nuk shqiptohet ndryshe. Pra qu'est-ce que tu fais, hein? Qu'est-ce qu'il fait, qu'est-ce que je fais. On prononce nous faisons. Pra nous faisons, ne bëjmë, qartë, faisons. Vous faites. Këtu keni, soyez prudent, on dit vous faites. Qu'est-ce que vous faites? On ne dit pas ce que vous faisiez. Bien comme quelques étudiants qui disent qu'est-ce que vous faisiez. Non, il faut dire vous faites, parce que c'est un verbe irrégulier. Je voulais pas régulier, faut la beuille. Ils font. Ou bien elles font. Qu'est-ce qu'elles font? Qu'est-ce qu'ils font? Mirë, këto të kalojmë me l'interrogation avec est-ce que. L'interrogation ka kuptimin pra pyetja me est-ce que. Kjo est-ce que në gjuhën shqipe, sepse s'po mund të shënoj këto, është sikur më thonë a. Për shembull, ka shumë pyetje që i bëjmë këto, est-ce que tu travailles? Est-ce que tu habites là? Est-ce que tu habites en France? Est-ce que tu habites en Belgique? Est-ce que tu habites à Bruxelles, à Lausanne? Est-ce que tu habites en Suisse? Etc. Donc, on dit est-ce que. Pra kretë pyetjet mund t'i formojmë me këtë est-ce que. A. Pra ka kuptimin sikur në shqip a. Edhe lexohet est-ce que. Est-ce que. Por kur vjen një pyetje para saj dhe kjo futet në mes, atëherë kjo më nuk përkthehet. Pra këtu tani u est-ce que bëhet vetëm një përforcues i pyetjes. Pra themi où est-ce que tu travailles? Si do ta përktheni këtë? Pra do ta përkthejmë ku punon ti. Edhe quand est-ce que tu pars? Pra kur shkon ti. Tu fais quoi? Çfarë bën? Pra duhet ta dini që në frëngjisht kjo forma quoi, kështu. S'po shika që po shënoj. Mirë, quoi. Kur bashkohet me est-ce que, fani se s'po më shënu, se kam pak keq këtë formën, këtu është c, këtu është e, edhe këtu themi k. Mirë. Kja, e shikoni tash këtu, o bo qu'est-ce que tu fais? Pra kur quoi bashkohet me est-ce que, na jep qu'est-ce que. Pse u bo apostrof këtu? Për shkak se kemi dy zanore këtu, një zanore këtu, atëri eliminojmë dhe shkurtojmë. Pra qu'est-ce que e ka kuptimin çfarë? Est-ce que e ka kuptimin a. Pra ne mixez pas ces deux questions bien. Ces deux formes d'interrogation. On dit est-ce que, qu'est-ce que? Shini ka dallim. Mirë, këtu kalojmë të le genre des noms. Disa prej emrave të lehtë, pra akteur, aktris, frëngjisht. Këta që përfundojnë me tër në frëngjisht bën tris në femërore. Për shembull directeur, directrice, serveur, serveuse, chanteur, chanteuse. Photographe, ça change pas, ça reste invariable. Ta që përfundojnë me in, bën femërore in. Për shembull informaticien, informaticienne. Qartë? Pra kur kemi ini të emrat, por edhe të mbi emrat, për shembull kur themi autrichien, autrichienne, italien, italien. Ancien, ancienne. E kështu me radhë. Mirë. Kemi edhe një ushtrim këtu të vogël, por nëse do një mund ta neglizhojmë. Të pata vetëm dëshirë ca gjëra bazike.
Mirë, të shohim këtë fakt. Qu'est-ce que vous faites dans la vie? Pyetja çfarë bëni me çfarë merreni në jetë. Faites trouver la profession correspondant à la définition. Gjeni profesionin që ju përgjigjet definicionit ose që përshtatet me definicionin. Exemple, shembull, je travaille dans un grand magasin. Thot, unë punoj në një dyqan ose magazin të madhe. Mirë, ça peut être un vendeur ou une vendeuse. Mund të jetë një shitës ose një shitse. Je travaille dans un bar. Punoj në një bar. Hein? Faut trouver déjà une profession. Ben, on ajoute ou bien on met serveur, serveuse. Pra vendosim camariere. Je joue de la guitare dans un groupe de rock. Chanteur, chanteuse ou musicien, musicienne. Je travaille avec des ordinateurs. Punoj me kompjutera. Çka mund të jetë? Pra mund të jetë informaticien. Ose mund të jetë informaticienne. Ça peut être un garçon ou bien une fille. Un homme ou une femme. Je fais des photos pour un journal. Bah, sa profession, c'est photographe. Je fais du cinéma. Hein? Donc, on a un acteur ou bien une actrice. Mais këtu pra kemi bërë një improvizim të kamerës. Dhe tani do të ndalojmë videon. Shpresoj që t'ju ketë pëlqyer dhe keni mësuar sa do pak. Mirë, këtu mësimi janë për baziket, sepse më shumë për nivele më të larta, për shembull të shpjegimit, atëherë do të ishte mirë të marrni ndonjë kurs. Dhe për ata fillestarët që ju duket e vështirë, mund të regjistroni në Sira Academy në mësime online ose në klasë. Deri atëherë, je vous dis à très bientôt et merci.